Ish ministri i financave njëherë është ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj ka paditur qeverinë shqiptare në gjykatën europiane të drejtave të njeriut në Strasburg, duke akuzuar për shkelje të imunitetit parlamentar dhe të së drejtës për privatësi gjatë hetimeve të zhvilluara nga SPAK ndaj tij. Sipas këtij dokumenti zyrtar, padia është bërë bashkë me partneren e tij Eriola Hoxha dhe është depozituar në 9 maj 2024. Çështja është komunikuar zyrtarisht qeverisë shqiptare në 6 tetor 2025. Pretendimi i Ahmetajt lidhet me kontrollin e ushtruar më 9 mars 2023 në banesën e tij dhe Hoxhës, si dhe me sekuestrimin e telefonit të kësaj të fundit mbi bazë të një urdhri të GJK-s. Ahmetaj thosë se kontrolli ishte i paligjshëm, pasi në atë kohë ai ishte deputet i Kuvendit të Shqipërisë dhe sipas denit 73.2 e Kushtetutës, banesa e një deputeti nuk mund të kontrollohet pa miratimin paraprak nga Kuvendi. Në ankesën e tij, ish zyrtari i lartë dhe partnerja e tij deklarojnë se nuk kishin asnjë mjet efektiv ligjor për të kundërshtuar urdhrin e kontrollit dhe sekuestrimit, duke pretenduar shkelje të nenit 8, që parashikon e drejta për respektimin e jetës private dhe banesës, dhe nenit 13 e drejta për një mjet juridike efektiv të Konventës Europiane për të drejtat e njeriut. Arben Ahmetaj i drejton disa pyetje gjykatës së Strasburgut, përmes të cilave qeveria shqiptare përmes avokaturës së shtetit duhet të sqarojë veprimet e organeve të drejtësisë. A pati shkelje të së drejtës së aplikantit të parë për respektimin e banesës së tij, të garantuar nga neni 8 i konventës. Në veçanti, a u krye kontrolli banesës në përputhje me nenin 73 fraksion 2 të Kushtetutës mbi imunitetet e deputetëve? A e shteroi aplikanti i parë ndonjë mjet efektiv të brendshëm në këtë drejtim? A ofron legjislacioni dhe praktika vendase mjete procedurale të mjaftueshme për të kundërshtuar ligjshmërinë e urdhrit të kontrollit, mënyrën e kryerjes së kontrolleve të banesës së tyre dhe personit dhe telefonit celular të kërkuesit së dytë, ose sekuestrimin e sendeve në banesën e tyre, siç kërkohet nga neni 8 dhe 13 të konventës. Në veçanti, ai ishte vendimi gjyqësor i 8 marsit 2023 i ankueshëm. Kërkesa e Arben Ahmetajt erdhi pasi ndoqi të gjitha shkallët e gjyqësorit në Shqipëri, ndërkohë që ai ndodhet në kërkim prej korrikut të vitit 2023, pas hetimeve të SPAK për dosjen e inceneratorëve, akuza që ai ka mohuar vazhdimisht.